Ju përshëndes zonja dhe zotrinj, unë jam Harbi Alia e do të përcjell ky edicionin informativ të lajmeve në News24, më parë një me titujt kryesor. Është gjetur i vrarë me armë zjarri një shtetas 30 vjeçar nga qyteti i Shkodrës, Arjan Ferracaku, pronar lokalesh në Velipoj, është qelluar me kalashnikov nga persona ende të paidentifikuar, teksa kaloronte në një zonë në periferi të qytetit. Policia po heton për ngjarjen e rëndë. Papastërtia evidentohet nga kryeministri Rama si problemi kryesor i këtij sezoni turistik. Ministri Brendshëm Xhafaj përforcoi qëndrimin kur deklaroi se sezoni që po mbyllet ishte i qetë dhe i sigurt. Policia nuk bën të ditur asnjë detaj nga hetimet për sulmin në banesën e prindërve të gazetares Ludiana Lala dhe as fakti nëse ka ndonjë të dyshuar për hetimin është ngritur një grup i posaçëm me ekspertë të policisë dhe të prokurorisë. Ende asnjë gjurmë nga Gëzim Hysaj dhe agron në Mollaj, Daj dhe Nip nga qyteti i Shkodrës të larguar nga shtëpia prej afro 10 ditësh. Grupi hetimor po pret tabulate telefonike për të zbardhur komunikimet e fundit të tyre. News24 dhe stafi i emisionit Shqiptarët për shqiptarët denoncojnë abuzimin dhe mashtrimet e kryera nga persona të paautorizuar, të cilët kërkojnë ndihmë financiare në emër të tyre për ndihmuar njerëzit në nevojë. Ministri i Brendshëm i Italisë Matteo Salvini ka kritikuar Bashkimin Evropian, i cili është shprehur kundër tërhimit e migrantëve afrikanë në Shqipëri. Salvini deklaroi se ishte i prerë propozimi i Tiranës do të zbatohet. Qindra antar të Kongresit Amerikan ndoqën ceremoninë funebre për senatorin John McCain, i cili u nda nga jeta në moshën 81 vjeçare. Ashtu siç ishte parashikuar, presidenti Trump nuk ishte i pranishëm. Trajneri i kombëtarës së Shqipërisë, Kristian Panucci, publikoi listën me 25 lojtarët që do të ketë në dispozicion për Ligën e Kombeve. Tekniku i ka dhënë fund dhe eksperimenteve, duke kryer në skuadër thuajse të gjithë të senatorët kuqezi. Është gjetur i vrarë me armë zjarri një shtetas 30 vjeçar nga qyteti i Shkodrës, Arjan Ferracaku, pronar lokalesh në Velipoj, është qelluar me kalashnikov nga persona ende të paidentifikuar, teksa kaloronte në një zonë në periferi të këtij qyteti. Senat Nikëshiqi na raporton nga vendi i ngjarjes. Senat, përshëndes. Po, përshëndetje, jemi sërish në vendin e ngjarjes. Teksa rreth orës 13:50 minuta, policia e Shkodrës ka marrë një njoftim se është vrarë shtetasi 30 vjeçar Arjan Ferracaku. Ai është gjetur i vrarë në zonën e Livadeve, që është pjesë e Dobraçit dhe njësisë rrethina. Shtetasi Arjan Ferracaku ka qenë bashkë me kalin e tij si një adhurues i kuajve në zonën e Livadeve në Shkodër, kur papritur një person i është afruar dhe e ka shëlluar duke e lënë të vdekur në vend. Dyshohet se akti kriminal është kryer me armën automatik Kalashnikov, ndërkohë që sipas burimeve policore, autori e ka ndjekur shtetasin Arjan Ferracaku në një gjatësi prej rreth 30-40 metrash derisa e ka vrarë. Në një ngjarje, sipas burimeve, janë gjetur një numër i konsiderueshëm gëshojash të plumbave të qelluara në drejtim të Arjan Ferracakut, janë rreth 15 ose mbi 15, diçka e përafërt, ndërkohë që po sipas burimeve shtetasi Arjan Ferracaku ka të paktën 7 plumba në trupin e tij, e cila i ka sjell vdekjen me një hershme. Ndërkohë që në vendngjarje ndoshta një detaj, 2 plumba ka marrë edhe kali me cilin ndodhej shtetasi Arjan Ferracaku dhe kali ka shkuar me një herë në banesën e 30 vjeçarit. Ndërkohë që forcat e policisë po kontrollojnë të gjithë këtë zonë dhe kanë ngritur postoblloqe të shumta për të mundur gjetjen e autorit apo edhe ndonjë zhurmë rreth autorit për të mundur më pas edhe identifikimin e tij. Ndërkohë që zona e Livadeve është një zonë shumë e madhe, është e përhapur me fusha të pafundme dhe me rrugica të pafundme këtu në Shkodër. Senat, duhet të pyes, a ka ndonjë pistë hetimi konkrete deri në këtë çast që po flasim, dhe së dyti, zona e populluar nga zona ku kryhej për kalorim, a është një distancë e largët, janë dëgjuar krismat, ka patur dëshmitar banor aty afër? Ka patur pak persona që kanë qenë që mund të kenë qenë tu afër, një ose 2 persona, por jo pikërisht në vendin e ngjarjes, por në pjesë tjetër të zonës së Livadeve, cilët janë shoqëruar, por kanë deklaruar se nuk kanë parë asgjë
në këtë ngjarje, ndërkohë që persona të tjerë nuk kanë dëgjuar krisma sepse zona ku ndodhemi është tetë e shkëputur nga banesat dhe është e vështirë për tu dëgjuar krismat, ndërkohë që po ashtu është një zonë e shkëputur nga pjesa e qytetit, është tërësisht periferike, në afërsi është pjesa e liçenit, bregu i Rërës apo edhe plazhi i Bishti Qindis ku janë larg dikur shkodranët, ndërkohë që ende nuk ka një pistë konkrete hetimi se kush mund të jetë autori i mundshëm i vrasjes së shtetasit Arjan Ferracaku, ndërkohë që policia po punon për të bërë mundur mbledhjen e gjitha provave dhe informacionit në rrugë operative për të arritur tek autori. Shtetësi Arjan Ferracaku nuk është njohur si një person problematik në qytetin e Shkodrës, ndërkohë që familja e tij kanë disa biznese në Velipoj, por edhe në Shkodër, ndërkohë që ka qenë i martuar dhe baba i 2 fëmijëve. Senat, duhet të pyes a frekuentonte shpesh viktima këtë zonë për të kaluar? Po, e frekuentonte shpesh sepse ka qenë një adhurues i kuajve, siç e thash, dhe po ashtu dhe banesa e tij është afër me këtë zonë, jo krejt afër, por është në afërsi sepse është në lagjen Kiras, jo shumë larg nga kjo zonë ku ndodhemi, nëse e krahasoj me qendrën e qytetit dhe pothuajse një pjesë e këtyre banorëve merren me kuaj, duke qenë se kanë pranë livadet apo pjesën e liçenit të Shkodrës, ndërkohë që nga burimet që kemi mësuar mund vinë në Shkodër dhe drejtori i përgjithshëm i policisë zoti Ardi Veliu, megjithatë kjo mbetet për të konfirmuar, por sipas bisedave mund të jetë i pranishëm në Shkodër. Senat, pyetjet e fundit duhet të pyes, bëhet fjalë le të themi për një konflikt të mundshëm në lidhje me bizneset e të ndjerit, i ka patur vetë në pronësi apo janë bizneset familjes? Janë biznese të familjes të përbashkëta, por ende nuk ka të dhëna se kjo vrasje mund të ketë ardhur për ndonjë konflikt tek bizneset apo diçka e tillë, sepse siç e thash një person i qetë, jo problematik dhe kanë vite që kanë bizneset dhe që ushtrojnë aktivitetin e tyre dhe nuk është se kanë patur problematika të tilla, janë bizneset konfirmuara dhe të njohura në Shkodër që nuk është se ka patur problemet më pashme tek ato. Gjithsesi duhet parë se cilat janë shkaqet që kanë shkuar tek kjo vrasje. E qartë. Senat, të falenderoj. Faleminderit ju. Nga qyteti i Vlorës, kryeministri i vendit Edi Rama foli me kënaqësi për ecurinë e këtij sezoni turistik, duke evidentuar si problem papastërti në territorin e vendit, por ai kërkoi që të kalohet në një fazë më të avancuar të kontrollit të akseve rrugore. Ministri i Brendshëm Xhafaj përforcoi deklaratat e kryeministrit ku foli për uljen drastike të aksidenteve në rrugë edhe rritjen e qetësisë dhe të sigurisë. Kryeministri Edi Rama i dha vlerësim thuajse maksimal sezonit turistik që është në mbyllje. Nga Vlora i foli për rritje të numrit të turistëve, të cilët deri në fund të vitit parashikohet të arrijnë në 6 milion. Rama vlerësoi me pozitivitet hapësirat e reja të krijuara për turizmin, jo vetëm atë të plazhit. Shqetësim kryesor i kreut të qeverisë mbetet pastërtia. Problemi ynë kryesor jemi ne. Nuk janë as në fund të ditës strukturat dhe infrastrukturat, jemi ne. Ne, patriotët, që jemi gati t'i vëm flakën një flamuri të huaj, apo jemi gati që të ngrihemi të gjithë në këmbë me një birë në dorë dhe të shkojmë blinë të shehi Skënderbej kur fiton skuadra kuqezi. Ne jemi ata që hedhim mbeturinat ku t'na vi radha. Maksimalisht është vlerësuar nga shefi i ekzekutivit edhe siguria. Në ngjarjen e Selenicës, ku u vranë 8 persona, kryeministri konsideroi si një moment të veçuar, nëse bëhet një paraleli me të shkuarën. Dhe patjetër që çdo vrasje është një lajm i keq që sjell vërtet shqetësim. Por nëse shikojmë se nga vim nuk ka të krahasuar, po mbase është bërë gjithmonë më e panevojshme që të bëjmë krahasime me çfarë ishim. Se të gjithë e dinë që s'ka të krahasuar. Edhe për ministrin e Brendshëm Fatmir Xhafaj, siguria jo vetëm në plazhe,
por në të gjithë territorin e vendit ka qenë maksimale. Është një rezultat pozitiv, nga pikpamje kemi gati rreth 100 aksidente më pak dhe një ulje të ndjeshme të numrit të aksidenteve me pasojë. Natyrisht, duke dhënë këto shifra, dua të them se kjo është një çështje ku ne nuk jemi të kënaqur, përkundrazi, pavarësisht përmirësimeve që kemi bërë, jemi të vetëdijshëm se ka shumë për të bërë, qoftë nga pikpamja e përmirësimit infrastrukturor të rrugëve, por dhe nga pikpamja e menaxhimit të trafikut. Gjatë takimit në Vlorë, ku bëri bilancin e sezonit turistik, kryeministri Rama tha se do të vijojnë investimet në zgjatimin e lungëmarrjes nga zona e ujit të ftohtë deri në Orikum. Ai premtoi se vitin e ardhshëm do të nisin punimet për ndërtimin e fushës sanitare të Vlorës. E po ashtu, premtoi se në 2019 do të mundësohet kalimi në një pjesë të bypassit të Fierit. Ndërkohë nuk ka asnjë të re nga hetimi për sulmin e 2 ditëve më parë në banesën e prindërve të gazetares Klodiana Lala. Policia nuk bën të ditur asnjë detaj nga hetimet e saj dhe as nëse ka ndonjë të dyshuar për këtë ngjarje. Deklarohet vetëm fakti që për ngjarjen është ngritur një grup i posaçëm hetimor me ekspertë të policisë dhe të prokurorisë. Teksa kanë kaluar më shumë se 48 orë nga sulmi me armë zjarri ndaj banesës së prindërve të gazetares së News24 Klodiana Lala, policia nuk bën të ditur asnjë detaj nga hetimet dhe as faktin nëse ka ndonjë të dyshuar. Policia bëri të ditur se në lidhje me këtë ngjarje është ngritur një grup i posaçëm hetimor me ekspertë të drejtorisë së përgjithshme të policisë së shtetit, të drejtorisë vendore të policisë Tiranë në drejtimin e prokurorisë së rrethit gjyqësor Tiranë. Policia thotë se grupi hetimor ka kryer veprimet procedurale në vendin e ngjarjes dhe një sër veprimesh me metoda speciale të hetimit për të bërë të mundur zbardhjen e ngjarjes, identifikimin dhe kapjen e autorëve. Policia e Tiranës ka sqaruar edhe një herë ngjarjen e ndodhur më 30 gusht, ndërsa thekson se po punohet me intensitet maksimal, por vetëm kaq. Ndërkohë, gazetarja Klodiana Lala ka dhënë dje dëshminë e saj në prokurorinë e Tiranës. Mësohet se ajo i ka qëndruar deklaratës se sulmi me armë mbi banesën e prindërve të saj është bërë për shkak të punës si gazetare, pasi ajo vetë dhe as familjarët e saj nuk kanë ndonjë konflikt tjetër. Ngjarja ngjalli pasiguri në vend dhe që nga presidenti i Republikës, kryeministri, kreu i opozitës, organizatat dhe emisionet e huaja në vend denoncuan ngjarjen dhe kërkuan që autorët të vihen përpara drejtësisë sa më shpejt. Të hënën nisë sesioni i ri parlamentar ku pritet që majoranca dhe opozita t'u rikthehen debateve politike mes tyre. Kthimi i ligjit për teatrin e ri nga presidenti i Republikës do të risjellë përplasjen politike mes tyre, ndërkohë që është mbaruar dhe ka mbetur pa votuar nga sesioni i kaluar ligji për magjistratët e rinj, një ligj që gjithashtu ka krijuar ngjarje të thella dhe ndarje të thella mes palëve. Të 140 ligjvënësit i rikthejnë kësaj të hënë llogoreve politike në parlament. Pas 4 javëve të një armëkushimi të detyruar për shkak të ndërprerjes së punimeve të parlamentit, të majtë të djathtë do të rinisin betejën politike në sesionin e 3 të legjislaturës së 9. Edhe pse seanca e së hënës proceduralisht është thjesht një takim mes deputetëve, ku do të njoftohen projektligjet e depozituara në kuvend dhe do të miratohet kalendari i punës, debatet nuk do të mungojnë. Ditët e para të punës së parlamentit në komisionet parlamentare do të karakterizohen nga përplasje të forta politike. 2 janë nisma të cilat do të kushtozojnë qëndrimin e palëve. Deputetët do duhet të diskutojnë mbi dekretin e presidentit të Republikës Ilir Meta, i cili ktheu për rishqyrtim në kuvend ligjin për ndërtimin e teatrit të ri kombëtar, ligj që u kundërshtua me forcë nga opozita, por që u miratua vetëm nga votat e majorancës. Me shumë gjasa, shumica socialiste do të rrëzojë dekretin presidencial për t'i hapur rrugë më pas zbatimit të ligjit, ashtu siç eksponentët e saj kanë deklaruar edhe publikisht. Mjafton të krahasoj shkollën Kosova të vjetër me shkollën Kosova të re, për të hapur vizionin e tyre se çfarë potenciali ka që në vend të një teatri të vjetër të rënuar, ne të kemi një teatr të ri dhe besoj për të gjithë ata që kanë prekur me dorë dhe kanë parë punët në Tiranë, nuk mund të thonë dot mos ma prek atë. Gjërat ndryshojnë kur i prek me dorë, kur vë dorë. Një tjetër nismë që do të hidhet në votim në seancë është ligji për magjistratët e rinj, që synon plotësimin e vendeve vakante në sistemin e drejtësisë nga të shkarkuarit për shkak të vetingut. Projektligji kërkon votën e të paktën 84 deputetëve, numër të cilin majoranca nuk e zotëron.
Përgjatë javëve të fundit të korrikut, para mbylljes së sesionit të kaluar, socialistët u arvatën të merrnin mbështetje të paktën nga ish aleatët e LSI-s, por si ja dolën dot të gjenin emëruesin e përbashkët me ta. Vendimi i parë, cilin duhet votojmë së bashku, bashkë me Partinë Demokratike dhe Lëvizjen Socialiste për Integrim, është pikërisht mundësimi i pranimeve të reja në shkollën e magjistraturës. Prioritet në sesionin e ri do të jetë edhe reforma zgjedhore, e cila kërkon konsensus politik. Majoranca nga njëra anë kërkon me ngulm ligjërimin e votimit të emigrantëve në votime, ndërkohë që opozita këmbgul në zbatimin e votimit dhe numërimit elektronik në zgjedhje. Nuk ka asnjë pakt me Partinë Socialiste dhe nuk do të ketë asnjë pakt me Partinë Socialiste për reformë zgjedhore para se ne të japim përgjigje dhe zgjidhje politike katastrofës në cilët gjendet vendi. Socialistët rëndësi kanë dhënë edhe depolitizimit të administruesve të zgjedhjeve, por pa specifikuar nëse do të përqendrohen vetëm në komisionet e niveleve të dyta të treta, apo do të kërkojnë shtrirjen edhe në kupolën drejtuese të procesit, Komisionin Qendror të Zgjedhjeve. E hëna pritet të karakterizohet nga debate mes palëve, duke u bërë një pasqyrë e asaj çka do të ndodhë në muajt e ardhshëm të këtij sesioni parlamentar. Premtja shënoi mbylljen e mandatit 4 vjeçar të detyrës në vendin tonë për ambasadoren e Bashkimit Evropian Romana Vlahutin. Me këtë rast, Vlahutin përsolli një mesazh për Shqipërinë dhe për qytetarët shqiptar. Teksa shprehet se ndihet mirënjohëse që pati mundësinë për të punuar më mirë për Shqipërinë, Vlahutin shprehet se vendi po ecën qëndrueshëm drejt Bashkimit Evropian. Unë mund t'ju uroj veç fuqi dhe vendosmëri për të arritur këtë qëllim sa më shpejt. Për mua ka qenë dhuratë e çmuar të ndaj jetën me njerëz të mirë dhe ta kisha Shqipërinë në shtëpi për 4 vitet e fundit, e mbyll mesazhin e saj Vlahutin. Ende asnjë gjurmë nga Gëzim Hysaj dhe Agron në Mollaj, dai dhe nip nga qyteti i Shkodrës të larguar nga shtëpia e tyre të zhdukur prej afro 10 ditësh. Grupi jetimor ndërkaq që po pret tabulatet telefonike për të zbardhur komunikimet e fundit të tyre. Policia dhe prokuroria e Shkodrës po presin ardhjen e tabulateve telefonike për të parë se cilat janë telefonatat e kohëve të fundit të shtetasve Gëzim Hysaj, banues në Postrib në Shkodër, dhe Agron Mollaj, banues në fshatin Dobraç të njësisë Rrethina në Shkodër. Këta dy persona që nga mbrëmja e 23 gushtit rezultojnë të zhdukur. Familjarët e tyre kanë bërë denuncim në polici menjëherë pas ikjes së tyre nga banesat vetëm pas pak orësh, duke qenë se janë alarmuar sepse familjarët e tyre nuk janë rikthyer në banesë. 2 bashkëshortet e të 2 personave të zhdukur kanë bërë denuncim në polici duke treguar gjithçka që ata dinë. Deri në këto momente, pas kaq ditësh, ende nuk ka asnjë pistë në lidhje me zhdukjen e këtyre 2 personave. Familjarët, por dhe policia, pas 10 ditësh nga zhdukja e tyre, nuk kanë ende asnjë lloj informacioni se ku mund ndodhen shtetasit Gëzim Hysaj dhe Agron Molla, apo se çfarë mund të ketë ndodhur me ta. Pavarësisht kërkimeve të shpeshta të policisë, kudo në Shkodër, por edhe në vende të tjera, apo dhe interesimit të gjithë efektiveve, ende nuk është arritur të bie në gjurmët e tyre. Gjykata e Tiranës lë në burg 61 vjeçarin Qiriako Nakuçi, i cili kishte abuzuar për 16 vite me radhë me vajzën e tij, e cila pas denoncimit dhe arrestimit të atit është strehuar në një qendër për vajzat e dhunuara dhe të trafikuara. Ngjarja monstruoze u zbulua pasi e abuzuara vajza 25 vjeçare ju drejtua për ndihmë policisë së kryeqytetit, ku rrëfeu që prej moshës 9 vjeçare në mënyrë të vazhdueshme i ati kundër dëshirës së saj kishte abuzuar seksualisht me të. Duket se drama e vajzës nisi fill pas divorcit të prindërve të saj, ndërsa 3 fëmijët qëndruan me të atin. Ndonse për vite me radhë viktime e abuzimit, vajza gjeti guximin vetëm pasi disa murgesha mësuan fakte të rëndice dhe e shtyn kërkonte ndihmën e autoriteteve. 25 vjeçare ka rrëfyer gjithçka tek murgeshat, madje edhe se si në moshën 19 vjeçare kishte mbetur shtatzan me babain e saj dhe kishte abortuar më pas fëmijën. Por frika dhe kërcënimet nga jati kishin ndikuar që vajza të heshte. Dhe nga ana e tij 61 vjeçari e ka pranuar gjithçka në polici. Ndaj tij rëndojnë aktualisht 3 vepra penale, ajo e marrëdhënieve seksuale ose homoseksuale me personat në familje, marrëdhënie seksuale me të mitur, si dhe dhuna në familje.
Dy vajzat pa autorizuara mashtrojnë duke I kërkuar para në emër të emisionit Shqiptarët për Shqiptarët. Vajzat që do të shihnin foto janë parë të shtunë në Bregdetin e Jalës duke kërkuar ndihmë financiare për operimin e një fëmije 8 muajsh. Denoncimi është bërë nga gazetarja Ora Bruku, e cila është njëherësh edhe moderatorja e emisionit Shqiptarët për Shqiptarët, sezonin e ri të cilit pritet të rinisë së shpejti në News24. Me apelin që qytetarët mos bien pre e këtij mashtrimi, Elvis Naçi dhe News24 kërkojnë organeve kompetente të ndërhyjnë për t'i dhënë fund këtij mashtrimi. Shqiptarët për Shqiptarët do të rifillojnë misionin për të ndihmuar të tjerë persona apo familje në nevojë, por gjithmonë në logon e televizionit News24. Autoriteti kombëtar I ushqimit ka bllokuar 55 tonë miell gruri nga Kosova dhe Serbia në pikën e kalimit kufitar të morinës. Mielli rezultoi në nivelin e proteinës më të ulët se norma e lejuar për prodhim buke, si dhe nuk përputhej në fakt me dokumentacionin shoqërues. AKU bllokoi edhe një sasi mishi në qytetin e Fierit të pacertifikuar dhe pa vulë të veterinerit. Në kuadër të masave të përforcuara për sigurinë dhe cilësinë ushqimore të produkteve që importohen, Autoriteti kombëtar I ushqimit ka bllokuar një ngarkesë prej 55 ton miell gruri. Gjatë kontrollit të ushtruar në pikën doganore të Morinës, u evidentuan 2 subjekte që do të fusnin në vend miell me origjinë nga Kosova dhe Serbia. Konkretisht, për ngarkesën 30 ton miell gruri nga Kosova, pas analizave të kryera, ky produkt rezultoi me nivelin e proteinës më të ulët se e deklaruar në dokumentacion dhe më I ulët se norma e lejuar për prodhim buke. Ndërsa për ngarkesën 25 ton miell gruri nga Serbia, produkti nuk ishte përputhshmëri me dokumentacionin shoqërues. Për më tepër, niveli I proteinës të deklaruar në raport analizë ishte I ndryshëm nga ai që shënohej në ambalazh. Menjëherë, Autoriteti Kombëtar I Ushqimit bllokoi ngarkesën me sasi 55 ton, bazuar në legjislacionin në fuqi dhe do të ndjek procedura doganore për kthimin në origjinë. Gjithashtu, AKU ka bllokuar një sasi mishi të pacertifikuar që tregtohej në Divjak dhe Fier. Gjatë muajit të fundit janë sekuestruar rreth 3 kuintal mish që tregtohej në njësitë e shitjes në Fier dhe Lushnjë pa certifikat dhe në mungesë të vulës veterinare. Përveç sekuestrimit të mishit, subjekte tregtare janë gjobitur me nga 100.000 lek. Autoriteti Kombëtar I Ushqimit inkurajon qytetarët të denoncojnë çdo rast therrjeje apo tregtimi jashtë standardeve të mishit për të parandaluar çdo tentativë abuzimi. Përfundimi I punimeve në aksin rrugor Lin Pugradec pas pastrimit vijës së liçenit nga ndërtimet atje, në fakt ka transformuar tërësisht zonën. Rruga sipas standardeve europiane dhe tashmë ndriçuar, ju ofron banorëve dhe përdoruesve të saj më shumë komoditet dhe më shumë siguri. Përfundojnë punimet për aksin Lim Pogradec. Gjatë përurimit të këtij aksi me gjatësi prej 16.5 km, Ministri Infrastrukturës dhe Energjisë Damian Gjiknuri tha se pastrimi I vijës së liçenit nga ndërtimet pa leje ka sjellë një transformim të zonës. Po të kthejmë kokën para 4 vjetësh, kjo pamje e liçenit, pra mbi 16 km, ka qenë totalisht tjetër. Një rrugë e ngushtë e shkatruar dhe një liçen tërësisht I zënë nga ndërtime pa leje. Rruga e kategorisë C1 është e pajisur me të gjitha elementet e sigurisë rrugore, dekorative dhe ndriçim. Një rrugë me të gjitha elementet e sigurisë rrugore, me elementet dekorativ, ndriçim dhe një trotuar, që është një projekt goxha I veçantë për shkak të liçenit si pasuri që kemi ne. Për turistët dhe banorët e zonës, ky investim përveç se ofron mundësi shëtitje gjatorëve të pasdites dhe darkës, krijon edhe më shumë siguri për qarkullimin e tyre. Nëse më parë banorët ndiheshin të friksuar për të qarkulluar në orët e vona të darkës për shkak të errësirës, ata tashmë mund të ecin në trotuarin e ndërtuar deri në Pogradec. Nuk ka fjalë. Është një gjë e rrallë. Shtatorja të ecësh në këtë kohë, të mund të ecë të shtypni makinat. Me fjalë, nuk mund të ruheshe kudo që të shkelni. Mirëqenia, rruga, gjithçka është një plus për banorët, rritet vlera e pronës. Pas këtij investimi, punimet do të shtrihen tek tuneli panoramik në hyrje të qytetit të Pogradecit. Në këtë pikë projekt kanë përfunduar segmentet rrugore ndërmjet gjysmë tuneleve, si dhe 85% e punimeve ndërtuese të strukturave. Pas denoncimeve të vazhdueshme në News24 për situatën kaotike në urën e Shkozës, kompania ndërtuese ka ndërhyrë duke asfaltuar këtë pjesë.
Kjo ndërhyrje e përkohshme ka lehtësuar dukshëm trafiku në këtë zonë, por ende nuk ka një përgjigje të se përse kanë ngecur prej muajsh punimet për ndërtimin e unazës së madhe dhe zgjatimit të bulevardit të Lanës drejt zonës së Shkodrës. Ka mjaftuar më pak se një ngarkesë kamioni me asfalt për të lehtësuar dukshëm trafikun kaotik mbi urën e Shkozës. Reagimi i kompanisë ndërtuese Gjikuria ka ardhur vetëm pasi situata kaotike në këtë pjesë të rrugës është denoncuar në mënyrë të përsëritur në News24 nga banorët e zonës dhe drejtuesit e automjeteve që kalojnë çdo ditë në këtë aks. Në këtë mënyrë, kompania ndërtuese ka përmbushur vetëm një pjesë të detyrimit ligjor për mirëmbajtjen e rrugës ekzistuese të dëmtuar më së pari nga mjetet e rënda të saj, që punojnë për zgjatimin e bulevardit të Lanës drejt Shkozës, por nëse kompania private nënkontraktuar nga shteti shqiptar reagoi edhe pse me disa muaj vonesë, vetë institucioni përgjegjës, Autoriteti Rrugor Shqiptar, vijon të heshtë dhe të mos jap asnjë informacion zyrtar se përse investimi më i madh infrastrukturor për kryeqytetin, unaza e madhe dhe zgjatimi i bulevardit të Lanës drejt Shkozës ka ngecur në mes dhe nuk punohet prej disa muajsh. Për këtë çështje ka folur vetëm kryeministri, por edhe ai përmes Facebookut, ku disa ditë më parë u tregoi shqiptarëve projektin në 3D se si do të jetë vepra kur ajo të mbarojë një ditë. Loja e shahut do të bëhet pjesë e gjithë shkollave në kryeqytet. Bashkia e Tiranës, në bashkëpunim edhe me Federatën Kombëtare të Shahut, do të hartojë një program për zhvillimin e sportit në fjalë për të gjitha shkollat e kryeqytetit si një mundësi shumë të mirë për të rinjt. Çdo nxënës do të ketë mundësi të mësojë dhe të perfeksionohet në lojën e shahut. Ky është projekti më i ri i Bashkisë së Tiranës në bashkëpunim me Federatën Kombëtare të Shahut, që synon masivizimin e këtij sporti për të rinjt. Është shumë mirë që të rinjt po merren me sportin fizik, me basketboll, me futboll, me volejboll, po dhe sporti i mendjes po aq i rëndësishëm në një vend që ka nevojë për mendje më shumë se për çdo gjë tjetër. Ndaj dhe me zi pres që të hartojmë bashkë me presidentin Shalsi një program për të gjitha shkollat tona, fillore dhe të mesme, si një mundësi fantastike dhe një opsion shtesë që të rinjt nuk kenë për kurset e tyre ose për gjithë konceptin e shkollave komunitare. I pranishëm në edicionin e 6 ndërkombëtar të shahistëve frankofon, Velia i tha se synon ta kthejë kryeqytetin në një stacion të përvitshëm të kampionatit. Me zi pres që ta kthejmë Tiranën në një stacion të përvitshëm të kampionateve apo të turnamenteve, të cilat jo vetëm inkurajojnë sportin e shahut, po mbi gjitha sjellin një lloj tjetër turizmi, një lloj tjetër veprimtari ekonomike, një lloj tjetër vizitori në qytetin e Tiranës. Në edicionin e 6 ndërkombëtar të shahistëve frankofon, turneu i parë në Tiranë, marrin pjesë 132 shahistë nga 22 vende të ndryshme të botës. Deputetja demokrate Albana Vokshi akuzon në kryebashkiakun Veliaj se abuzon me fondet për ujësjellësin duke i shpërtëruar dhe duke blerë makina luksoze elektrike. Sipas Vokshit, bashkëpunëtori i Veliajt në këtë aferë mban emrin Olsi Rama, vllai i kryeministrit. Erion Veliaj pra ka para për ujësjellësin, por në vend që ti investoj ato për furnizimin me ujë të kryeqytetit, ka blerë këto ditë 5 makina elektrike. Ajo çfarë bie në sy janë specifikimet e ujësjellësit për aksesorët luksos të makinave të blera, që nga pasqyrat me palosje elektrike deri tek sistemi i navigimit. Partia Demokratike disponon të dhëna se vendimi i ujësjellësit të Tiranës për të blerë makina luksoze elektrike është korruptiv dhe për interesa biznesi që lidhen me atë vetë, me miqtë e tij dhe me familjen e kryeministrit. Makinat elektrike me vlerë gati 40 milion lekë secila prej tyre, pra shumë herë më tepër se çmimi i një makine të njëjtë, po me çmim normal, tregu, janë blerë te miku i Edi Ramës, Agron Papuli, i cili ka qenë i vetëm në garë, sepse sipas specifikimeve të ujësjellësit, dhëna e miliona lekëve paracaktuar
pra për makinat e papulit. Erion Veliaj duhet të tregoj a është blerja e këtyre makinave dhe plani për autobusët elektrik pjesë e aferës me vëllain e kryeministrit Olsi Rama për të siguruar karikimin e automjeteve elektrike në pikat e kontrolluara nga vëllai i kryeministrit Olsi Rama. Teksa zgjedhjet vendore po afrojnë, Partia Demokratike ka intensifikuar akuzat në kryebashkiakut të Tiranës. Pas denoncimit të deputetës Vokshi, edhe zëdhënësia e Partisë Demokratike publikoi një video nga Agjencia Kombëtare e Planifikimit të Territorit, që sipas demokratëve vërteton planin e betonizimit të liçenit të Tiranës. Sot po ju japim një tjetër fakt që vërteton se plani i betonizimit të parku është i miratuar në detaje. Kulla me ambiente zyrash, banimi, shërbimi, parkingjesh është gati për të vënë në zbatim. Do të ndjekim një video të bërë nga një punonjës i Agjensisë Kombëtare të Planifikimit të Territorit, i cili hyn në server dhe tregon zonën TR 169 që është liçeni dhe që Velia e thot gjithçka, por që nuk mohon dot planin e betonizimit të tij. Le ta ndjekim video. Punojnë si hynë me username-in e vetë, të cilët ne kemi mbuluar, vendos passwordin, siç e shikoni, ky është serveri i Agjensisë Kombëtare të Planifikimit të Territorit. Lart e lexoni plani i përgjithshëm i Bashkisë Tiranë dhe AKPT. Hym në plan dhe i afrohemi zonës të cilët ne po flasim, që bëhet fjalë për zonën të emërtuar TR 169, aktualisht Garda e Republikës dhe zona përreth saj. Kjo është zona të cilat do zmadhohet, po ta shikoni dhe vizualisht ka një ngjyrë tjetër nga ngjyra e parkut, pra ka këtë ngjyrën mavi, e cila është e ngjashme me ngjyrën po ta shikoni të stadiumit i cili ka tashmëkullën. Kjo është zona, punojësi klikon dhe siç e shikoni, kategoria është S plus A plus IS plus AR, të cilët do t'i shpjegoj më vonë. Mbi 9 kate dhe lartësia mbi 29 metra lartësi parashikohen godinat që do t'jenë aty dhe parashikohet për ndërtim. E sfidoj publikisht Erion Veliajn që të ballafaqohemi me fakte për këtë plan betonizimi dhe të mos shihet pas propagandës, sepse qytetarët nuk i besojnë më mashtrimet e tij. Shkojmë në publicitet, rikthehemi pas pak. Në rast se Bashkimi Evropian miraton propozimin për mos ndryshimin e orës 2 herë në vit, secili vend evropian do të vendosë vetë për këtë çështje, por ndërsa qytetarët evropian e kanë dhënë mendimin e tyre kundër ndërimit të orës, në vendin tonë askush nuk është pyetur për këtë gjë. News24 mori mendimin e disa qytetarëve në Tiranë. A duhet të ndërrohet ora? Le të ndjekim përgjigjet e tyre. Prej vitesh është bërë rregull që të dielën e parë të tetorit akrepat e orës të zhvendosen 60 minuta prapa, ndërsa të dielën e parë të marsit, ato zhvendosen 60 minuta para, dukuri që njihet si ndryshimi i orës. Studime të shumta në botë kanë treguar se ndërrimi i orës 2 herë gjatë vitit ka efekte negative tek shëndeti i njeriut. Së fundi KE ka propozuar që ora të mos ndryshojë 2 herë gjatë vitit dhe vendet evropiane të mos jenë të detyruara ta bëjnë këtë. Nëse propozimi i Komisionit Evropian për të mos ndërruar orën do të miratohet edhe nga Parlamenti Evropian dhe Këshilli i BE-s, atëherë secili vend i Europës do të vendosë nëse dëshiron të mbajë një orë dhe cila do të jetë ajo. 84% e europianëve nga 4.6 milion të pyetur kërkojnë të jepet fund ndryshimit të orës çdo sezon vjeshte ose pranvere. Por a janë edhe qytetarët shqiptar të këtij mendimi? Dëshira personale ime është të qëndroj ora e përgjithmonë një lloj, sepse që orientohen njerëzit. Kursimi nuk është shumë i madh, ma merr mendja mua. Jo, nuk janë të ndryshohet ora. Po përse? S'ka qenë në gjë me leverdim, nuk ka dhënë në rezultat kush e di se çfarë një orë përpara që jemi ngritur. Për mua ndoshta ndryshohet, ndoshta mos ndryshohet. Ta do të traveshjem, se kam problem me atë punë. Si tjetë më mira, nuk e di. Jo, nuk duhet ndryshoj.
Me koba e ka prish që Terezinë e gjithë miletit. Po nga që jemi mësuar edhe ashtu, po më mirë është ashtu, mos ndrohet. Të ndrohet sepse është e nevojshme për arsye se edhe sistemi punës i ndihmon çik, edhe sistemi shkollor. Për mendimin tim tash. Jeni që të ndrohet ora në Shqipëri? Jo. Përse? Arsyeja sepse më mirë na pëlqen kështu. Po, ndrohet. Po, pse mos ndryshohet? Për mu, unë them jo se në aldot në tonë të edhi. Jemi më tjetë kur është ora e vjetër. Kjo e rena ka ekuilibru. Pse jo? Jam që mos ndrohet. Të ndryshoj, se kursejmë ato elektriku. Për shumicën e shqiptarëve, ndryshimi i orës sjell çorientim në përditshmërinë e tyre. Të pyetur nëse preferojnë orën verore apo atë dimërore, qytetarët janë përgjigjur kështu. Mendoj që është më e përshtatshme ora dimërore. Ora dimërore? Cilën orë preferoni, atë veroren apo dimëroren? Po, ora diellore zakonisht e zakonshme. Jo, verore më duket sikur është. Mirë do ishte kështu siç është. Faleminderit. Në fakt unë jam për orën dimërore. A di pse? Se ma ta jina mësuna. E ke ora verore që kur na shqetësoni fije. A jeni për të mbajtur orën verore apo orën dimërore? Që ka qenë, atë që ka qenë. Që në duhet e tjetërën e ndrojmë si mos që. Ajo ndrujnë 72-shin. Ka prish gjithë sistemi nervor njerëzit. Orarët e punë se tjetër. Ora natyrore, mua gjithmonë ndryshimi më ka sjell probleme. Do të thënë, më shqetëson kur ndryshon ora, ashtu për një herë një orë. Qoftë për dimër, qoftë ore. Orën verore. Jam për këtë orë. Jeni më shumë për orën verore apo për orën dimërore? Cilën preferoni? Verore. Mendoj verore, është pak më mirë. Dimëroren. Preferoni orën dimërore apo orën verore? Dimërore, shma e mirë. Ore verore, ose do në koha që shtash i mos ndryshohet ora. Për orën verore, se dimërore duhet vimi çik më shpejt, që të flemi çik më shpejt. Faleminderit. S'ka gjë. Gjithë mira. Trajneri i kombëtarës së Shqipërisë Kristian Panucci publikoi listën me 25 lojtarët që do të ketë në dispozicion për Ligën e Kombeve. Tekniku i ka dhënë fund eksperimenteve duke kthyer në skuadër thuajse të gjithë senatorët kuqezi. Pushimet kanë përfunduar ashtu si dhe koha e eksperimenteve për Kristian Panuccin. Gjërat bëhen serioze për kombëtarin e Shqipërisë që do debutojë në kompeticionin e ri të UEFA-s Liga e Kombeve, kundër Izraelit më 7 shtator dhe Skocisë 3 ditë më pas, i kurzuar nga rezultate negative të misoreve të fundit, dëmtimeve por dhe minutave të pakta që lojtarët kanë në këmbë. Panucci publikoi listën me 25 futbollistët që do të ketë në dispozicion. Tekniku duket se është rikthyer në rrënjët e trashëgimisë së Debiazit, duke grumbulluar shumë prej gardës së vjetër të paraarsit, por nuk mungojnë derisit, si Enea Miaj, Besir Demiri dhe Ekzon Binaku. Jam përpjekur të thërras futbollist me më shumë përvojë për këto dy takime në këtë grup shumë të ekuilibruar, siç jemi ne. Tashmë, nis një epokë e re, një histori e re për ekipin kombëtar të Shqipërisë. Çdo gjë deri tanishme është zeruar, duke përfshirë çdo eksperiment të kryer. Liga e Kombeve është një kompeticion shumë thelbësor për ne. Një prej rikthimeve të rëndësishme është kapiteni Ansja Golli, i cili u la jashtë për ndeshjet e fundit, ndërsa nuk munguan dhe mërit. Në lidhje me rikthimin e Agollit nuk e kam thënë kurrë që nuk do ta thërras Ansin në ekipin kombëtar, por kam thënë që gjatë këtij viti, me ndeshje miqësore do të mundohemi të gjejmë zëvendësin. Kam thënë që në momentin që do të na shërbej dhe do të na jap një dorë, do e thërrasim. Kjo nuk do të thotë se Panucci ka hequr dorë nga afrimet e reja, megjithëse nuk zyrtarizoi asgjë. Tekniku zbuloi kontaktet e federatës me mesfushorin e Bayernit të Mëniut, Meritan Shabani. Realiteti është se Shabani nuk ka marrë enda një vendim. Kjo është situata. Ai nuk ka marrë një vendim përfundimtar. Këto na ka komunikuar familja e tij. Por Panucci si fillim duhet mendoj për ndeshjet e radhës dhe trajneri nuk e fshet dëshirën për të nisur me fitore në atë që cilëson si një grup të ekuilibruar. Duhet të bëjmë një start shumë të mirë në fushën tonë, në një kohë që në Skoci, në Hampton Park, duhet të jemi me shumë zjarr në fushë, pasi është një stadium që të vë në një presion shumë të madh. Kombëtarja shqiptare do të përgatitet në Bregdetin e Durrësit deri në ditën e sfidës kundër Izraelit në